Tre të vdekur dhe një i plagosur është bilanci nga ngjarja e rëndë që ndodhi pas ditën e djeshme nga masakra në Dobraç të Shkodrës. Ne do të kemi mundësi të lidhemi me kolegët në RTSH Shkodra për të mësuar më shumë mbi rrethanat e kësaj ngjarje të rëndë, mbi sfondin e përplasjes, por nga ana tjetër edhe për të rejat më të fundit që kanë shoqëruar edhe këto orë të kësaj ngjarje. Gjykata penale e Brukselit dënoi 119 persona të martën si pjesë e gjyqit të Sky dhe enkroçat një nga rastet më të mëdha të drogës në Belgjikë. Ndërkohë gjykata dënoi rreth 700 vite burg për personat akuzuar në këtë çështje, ndërkohë që urdhëroi konfiskimin e 65 milion eurove pasuri. Nga ana tjetër ka urdhëruar arrestimin e menjëhershëm të 49 personave nga 58 të shpallur në hetim për këtë çështje, mes tyre dhe shqiptar. Do të zbardhim më shumë detaje mbi këtë çështje pas pak. Ndërsa në pjesën e tretë të programit të dashurisë do të flasim për një tjetër ngjarje të rëndë që është shënuar ditën e djeshme në Maliq, ku babai ka goditur dhe ka plagosur me thikë të birin 15 vjeç duke pretenduar se ai nuk dëgjonte të shkonte në shkollë. Po një tjetër ngjarje është shënuar në Fushkruj në gjimnazin Shote Galica, ku disa të rinj brenda oborrit të shkollës janë përplasur, janë përleshur me armë të ftohta duke mbetur njëri prej tyre, një 17 vjeçari plagosur rënd. Por për çfarë na flasim të gjitha këto raste, ne diskutojmë pas pak me të ftuarit tanë. Sot përmbyllet tetori roz, muaj dedikuar luftës kundër kancerit të gjirit. Do të diskutojmë së bashku se çfarë solli dhe çfarë prodhoi ky muaj, duke përfshirë edhe nismën e 500 grave shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat u bën bashkë për të ndërgjegjësuar. Ndërkohë jemi drejt për drejtë dashur miq si çdo ditë në programin Jetë Shqiptare që ju shoqëron në ekranin e RTSH 1HD nga hëna në të premte për orës 13:20 deri në orën 15 me tema të forta të aktualitetit, ngjarje që për fat keq shënojnë shoqërinë shqiptare dhe që ne duam t'i japim zë për t'i parandaluar ato, por edhe për të dhënë mesazhet e duhura që të tilla ngjarjet mos përsëriten. Transmetimet tona të drejtë për drejta pasurohen edhe në rrjetet sociale me videot e plota, por edhe me ekstraktet e programit tonë në rrjetet sociale në Instagram, YouTube, Facebook, TikTok dhe në webin zyrtar rtsh.al. Do të nisim me njëherë diskutimin për çështjen e parë dhe do të shkojmë tani në Shkodër për të marrë informacione në lidhje me masakrën e ditës së djeshme të ndodhur në Dobraç, ku përpasoi tre persona kanë humbur jetën, midis tyre një kalimtar i rastësishëm dhe një tjetër i rastësishëm në këtë masakër ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Do të lidhemi me njëherë me gazetarin ton në Shkodër, Mirsad Raka. Mirsad, përshëndetje. Përshëndetje, Mirsad. Përshëndetje dhe juve. Për të bërë një kronologji të gjithë ngjarjes përpara se të mbrim tek të rejat më të fundit, si ka ndodhur përplasja ditën e djeshme pas ditën e djeshme në Dobraç të Shkodrës? Po, atëherë një ngjarje e cila ka qenë drejtuar mbar opinionin publik këtu në Shkodër, është regjistruar pas ditën e djeshme në dalje të qytetit të Shkodrës, pikërisht në zonën e quajtur si Dobraç, në afërsi të sheshit pesë herojve të Vigut, ku është qelluar me armë zjarri, dy kalashnikov, pra autorët kanë qelluar në drejtim të një automjeti me targa kroate, ku brenda këtij automjeti kanë qenë shtetasit Hamza Lici dhe Arlind Bushati, të cilët nuk kanë arritur, le të themi, që t'i shpëtojnë këtij atentati mafioz të ndodhur në qytetin e Shkodrës. Si pasojë këtyre të shtënave, tashmë siç dihet, janë regjistruar dy viktima, ku shtetas i Hamza Lici, që është vëllai i Ibrahim Lici, ka mbetur i vdekur në vend nga plagët e shumta, dhe ndërkohë që pas disa orës ka ndërruar dhe jetë në luftë me jetën disa orë në spitalin e rajonal të Shkodrës, dhe Arlind Bushati këtu i fundit është djali i ish kryetari të këshillit bashkiak të Shkodrës, po ashtu dhe kandidat për kryetar bashkie. Në fakt, kjo ngjarje ka qenë tetë rënd, pasi në momentin që janë çoguar personat në fjalë, aty kanë qenë duke kaluar rastësisht një çift të bashkëshortës me motociklet, të cilët kanë qenë duke ardhur nga Shkodra për një drejtim të Koplikut. Pra, pasi gruaja e cila fatkeqësisht ka humbur jetën, kishte le të themi njerëzit e saj në zonën e Dobraçit dhe kishin edhe një tokë aty që punonin dhe sapo kishin dalë nga toka bashkë me bashkëshortin e saj në Muntar, janë gjendur përballë le të themi këtij atentati mafioz. Në fakt kanë qenë jashtë kësaj ngjarje, pasi kanë qenë prekalimtar të rastësishëm, por në momentin që është shëhuar nga i Hamza Lici, të i fundit, i cili është ndjekur prapë për rreth 150 metra nga autorët, të cilët kanë shtënë dy armë kalashnikovi, dy shohet, pra këto janë burimet të letemit të policisë. Me gjitha të,
është qelluar në drejtim të automjetit, por nga manovrat për të tentuar për të larguar lecemi autorve, pasi ta të fundit kanë qenë paralel me automjetin e Hamza Licit, këj fundit i ka lënë gaz dhe për pasoj ka marrë për para një qift bashkëshortësh të cilët në fakt ruaja për fat të keq ka humbur jetën në vend, të flutura basha, ndërkohë që bashkëshorti i saj, që prej ditës së djeshme, ndodhet në spitalin rajonal të Shkodrës në luftë me jetën. Dhe si është gjendja e tij aktualisht, të paktën nga komunikimet që ke arritur të kesh me ekipin mjekësor i cili po kujdeset për zotërin? Herë gjendja ti vazhdem që jetë, që të jetë kritike, pasi ka hemoragji të shumta dhe mjekët le themi po mbajnë, po bëjnë maksimumin për ta le themi për ta mbajtur në jetë, pasi është gjendja tjetërën për fatmirësisht, por shpresojmë që të jetë fat në anën e tij, që të shpëtojë dhe të mos kemi le themi dy viktima të pafajshme nga kjo ngjarje e rëndë. Në fakt ju thash më parë për detajet e reja. Ditën e sotme grupi hetimor është tregtuar është rrethuar sërish në vendin e ngjarjes në zonën e Dobraçit. Pasi letimi mbrin ka pasur edhe vështirësi të shumta sa i takon edhe pozicionit ku ka ndodhur ngjarja, sepse në atë pjesë disa zona nuk mbulohen me kamera sigurie, po ashtu edhe sa i përket kamerave të sigurisë që ka sekuestruar policia, disa kamera janë letimi nuk funksionojnë serverat dhe për këtë janë dërguar në laborator për të nënshtruar letimi një ekspertizë me të saktë, ndërkohë që autorët dyshohet që të jenë sipas burimeve, autorët të cilët kanë qelluar ndaj Hamza Licit, Darlin Bushafit, dyshohet të jenë katër dhe të jenë shtetas nga mali i vit, të cilët janë dyshohet të jenë vrasës me pagesë dhe dyshohet që kanë hyrë përmes pikës së kalimit kufitar të hanit të hotit. Në fakt autorët i kishin mbajtur me sa kemi burimi kishin mbajtur nën vërtim shenjestrat e tyre për disa ditë me radhë, pasi automjeti i viktimës, Hamza Licit, ishte parë të kalonte vazhdimisht në zonën e Unazës perëndimore dhe në zonën e Dobraçit, pikërisht automjeti me targa kroate. Dhe dyshohet që kemi mbajtur vazhdim dhe të ketë qenë një atentat i mirë organizuar. Dhe në momentin që është shtën ndaj Hamza Licit dhe Arlind të Bushatit, është gjetur le të themi pas disa orësh në fshatin Golem të njësisë administrative Ratina edhe një automjet i djegur tip Land Rover që dyshohet që të jetë i autorëve të kësaj ngjarje, megjithatë grupi i hetimor nuk ka arritur të përftojë të lëna të mundshme, sepse automjeti është djegur tërësisht, është djegur numri i shasisë, janë djegur dhe targat dhe për këtë është duke punuar le të themi intensivisht nga nga ekspertiza për të mësuar më shumë nëse autorët mund të kenë lënë ndonjë provë të mundshme si në vend ngjarje po ashtu edhe në automjetin e djegur. Ndërkohë Mirsad, dihet që ditën e sotme, ndjes që të ndërpres, por për të kuptuar pak edhe më shumë, ndërkohë ditën e sotme ka patur shumë të shoqëruar në polici, ajo çfarë dua të di nga ti, nga burimet e tua, ndoshta ajo zyrtare, mbi cilat pista po heton policia, di që ka patur sot edhe në polici është pyetur edhe një prej bajrave, apo jo, çfarë ka deklaruar ai? Atëherë, janë shoqëruar diku rreth 20 persona që prej pas ditës së djeshme kur ka ndodhur ngjarja, ka qenë një aksion le të them i forcave të ndërhyrjes së shpejtë këtu në Shkodër, policisë vendore dhe në mbështetje kanë ardhur edhe forca trenia të cilët kanë hyrë mbrëmje në zonën e Dobraçit, kanë bërë të mundur shoqërimin e rreth 20 personave me syre dhe persona me precedent të mundshëm me kriminal. Ka qenë dhe shtetasi i Safet Bajer, i cili është shoqëruar ditën e sotme, është mbajtur për gati 2 orë në drejtorinë mendore të policisë së Shkodrës, ku ka lënë edhe deklaratën e tij përpara oficerëve të policisë, duke deklaruar se nuk ka vesh në këtë ngjarje, nuk ka fare dënim, pasi në moment që ka ndodhur ngjarja, ai ka qenë së bashku me familjen e tij në banesë. Dhe kjo sipas tij mund të verifikohet fare lehtë nga kamerat e sigurisë që ai disponon në ambientet e banesës ku jeton dhe në ambientet e tjera në atë zonë. Megjithatë, Safet Bajri, i cili le të themi ka qenë një ndër të dyshuarit të kësaj ngjarje, është lënë i lirë pasi nuk është se ka ndonjë
provës dhe indicje le themi që dhe në momente që të qonë pikërisht në emrin e tij. Megjithatë, siç dihet ndër vite familja Bajri dhe Lici kanë le të themi një shaf të hapur me syre ku janë shënuar dhjetra viktima, po ashtu edhe personat e pafajshëm të cilët kanë qenë të përfshirë në këtë ngjarje, siç dihet e gjithë le të themi zana filla ka fillestat e saj ka qenë kohën në 2018-ën kur ju vendos në sasi eksplozivi lulzim pullës, ku i fundit është burri i halës i të ndjerit Hamza Licit, pra dhe i Ibrahim Licit, dhe me pas ka vjuar saga e hakmarjeve. E qartë, pra kanë një sag të gjatë hakmarjeve që nga viti 2017, ku kanë nisur edhe vrasjet midis dhe konflikte midis dy fisëve. Po, mirësa dua të prekim një moment tjetër që lidhet me viktimën sot Hamza Licit, ku para gati 3 javëve në datën 10 tetor, i është bërë një atentat në një nga zonat më të populluara të Shkodrës, për të cilën viktima e ditës së djeshme nga kjo masakër që ka ndodhur e ka denoncuar edhe në polici. Çfarë dihet për atë atentat dhe ka gjasa që atentati të lidhet pikërisht edhe me ngjarjen e ditës së djeshme? Atëherë, nuk ka qenë Hamza Lici, por ka qenë Arlin Bushati, po, ndjes, e drejt, po. Atëherë ka qenë Arlin Bushati, i cili, le të themi, pak javë më parë, ka bërë një kallëzim në drejtorinë dhe dorë të policisë së Shkodrës, shoqëruar nga baba i tij, ku ka deklaruar se persona, pa lënë emra, dhe me thënë, por ka thënë që disa persona kanë tentuar që ta ekzekutojnë në armë zjarri në zonën e pjatës. A i ka qenë duke qëndruar në një lokal në fakt, në shoqërinë e dy shokëve të tij. Aty ka qenë një zonë populluar, pasi është pjatë, është qendra e qytetit të Shkodrës, dhe ka qenë para dite. Dy persona kanë kaluar aty në motor. Në momentin që kanë qenë përballë me të ndjerin tashmë Arlin Bushati, dyshohet, le të themi nuk e di se sa është e qartë nga kamerat që kanë filmuar. Të cilat ne po i shohim në këtë moment edhe ekskluzivisht për shikuesit tanë, po? Dyshohet e kemi patur në armë zjarri, fikë automatike me PPS, personi që ka qenë në ndesën e pasme të motocikletës, jo drejtues i saj, dhe dyshohet se e ka drejtuar në drejtim të Arlin dhe Bushatit, por për i fundit, me sa duke pas parasysh edhe, le temi, problemet vazhdueshme dhe në një farë mënyrë dhe ato që farë a indjente se ishte i kërcnuar, i ka parë këta dy persona, por është quar me njëherë nga ta rrugja dhe është ka tentuar të është larguar pra me vrapë, dhe në atë moment autorët janë larguar në bashkë, mund të kjenë qënë edhe një, le temi, një paralajmërim nga i ti, sepse këj fundit tashme si që di shëqërohe i vazhdimisht me pjestarët e fisit lici dhe mund të kjenë qënë edhe një, le temi, paralajmërim që të mos shëqërohe për me këtë fundin. Në ditë ato qënë nga momenti që Arlin Bushati bashkë, babajnë e ti Gjemal Bushati, ka bërë kallëzim në drejtorinë dhe ndorët policisë e Shkodrës, e banesa në fakt të ruhej nga dy policë gjithë të turnë, por nuk e kuptoj momentin kur Arlin Bushati ka dalë nga banesa, se si le temi nuk ka arritur në basë edhe policia që ta... Të të siguroj mbrojtje për që, ndoshta. Të siguroj mbrojtje në momentin kur ky ka dalë nga banesa, se pse flitet që ka dalë para ditën e djeshme nga banesa dhe ka hipur pikërisht në këtë automjet me targa kroate dhe dyshohet të jenë nisur drejt malit. Dyshohet të jenë, mendohet pra se janë, kanë qenë në Maltezi ditën e djeshme dhe janë kthyer dhe kanë hyrë përmes doganës pikës kufitare të hanit të hoftit. Në fakt, shtrova dhe një pyetje mirësa që krijon teren për një mister dhe që në fakt do të ashtrojmë diskutimin edhe me gjërme të ftuarit tanë. Për momentin të falenderojmë për gjithë raportimin dhe informacionin që solla mbi këtë ngjarje të rëndë të ndodhur ditën e djeshme. Përshëndesim nga Jetë Shqiptare. Do të diskutojmë mbi çështjen shumë të përfolur kohëve të fundit të gjyqjit dhe hetimeve që ka hapur Sky e Kroçat, mesazhe të zbërthyera nga Belgjika, por
do të marrim një koment edhe një argument pikë së pari nga të ftuarit tanë për masakrën e rëndodhur ditët e djeshme në Shkodër, dhe po ju prezantojmë me të ftuarit me të cilët do të shtrojmë bisedën për këto dy çështje. Ju prezantojmë me avokat Arbër Hoxha, mirë se vini. Përshëndetje avokat. Faleminderit. Ne si jemi me gazetarin Basir Çollaku. Faleminderit. Përshëndetje, mirë se erdhët. Jeni me ne sot në studio dhe në një komunikim të drejtë për drejtë do të shkojmë në Belgjikë me gazetarin Fatos Mahmutaj. Përshëndetje Fatos. Përshëndetje. Faleminderit që jeni sot me ne. Zoti Çollaku, e nisim Faleminderit juve. E nisim me një koment mbi masakrën e ditës së djeshme që tronditi vendin. Nëse e keni ndjekur dhe jam e sigurt që po dinamikën e ngjarjes, për çfarë na flet ky krim? Shkodra ka qenë nga qytetet me telashe, le të themi, kriminale. Është një nga qytetet më të nxehta në këtë drejtim, dhe jo vetëm ajo. Është një pritsh, në basë e ishte një krimi për lemruar. Pritshmëria e ndodhi se këtyre ngjarjeve daton më herët tek vrasjet e mëparshme mes familjeve të cilët kanë pasur hasmëri mes tyre. Ka një hibridizim, do të thoja, mes krimit dhe kanunës drejtës zakonore, të cilat i vështërsojnë dhe i komplikojnë, le të themi, ndalimin e sagave kriminale. Kur thoni e paralajmëruar, nisën nga fakti i atentatit që është bërë bushatit 3 javë më parë? Apo ka pasur sinjale të tjera më herët? Ja, janë edhe më herët, që nga, le të themi, ka 10 vite, 15 vite, janë shumë gjëra të cilat lidhen mes njëra tyre dhe janë disa familje që kanë, le të themi, ngjarje mes tyre. Edhe të zbardha, edhe pas zbardha të arrestuar dhe të pa arrestuar. Ajo çfarë do të shtoja është fakti se le të themi mes lizve dhe bajrave ka pasur edhe në dosjet e ardha, të cilët tashmë metamorfoza dhe revanshi kanë përgjime të dalë publike ku në ato çfarë thuhet në dosjen që gjendet në struktura e posaçme, janë biseda ku theksohet planet dhe përgatitet për vrasjen pikërisht mes këtyre familjeve. Pra janë do të thoja që strukturët e policisë duhet të ishin më intensive në punën e tyre të parandalimi i krimit, por dhe telashi tjetër që ndodhë sërish të policia, prokuria dhe gjykata, ku në këto përgjime të ardhur, dalin atë të lidhur, dalin të përfshirë, si që dhe vetë një nga agentë të policisë ditën e djeshme dhe kësë që ne imi të kanosur dhe kërcënuar, ka që informacion shqitën nga brënda policisë drejtë të grupeve kriminale, drejt bandave kriminale. Pra ata janë të zbuluar nga vetë struktura ku bëjnë pjesë, nga vetë organizata. Pra, zotë Çollaku, rrjedhimisht, kjo masakër na çon tek konflikti midis liçave dhe bajrave? Ta nuk mund të bëjmë profesi, por ngjarja është e rëndë. Dhe ashtu, nëse ju referohemi ndodhive të më parshme, mund të thotë që ajo vazhdon. Tensioni mes grupeve, një nga antarët e familjes që është arrestuar në Turqi më herët, është liruar, pastaj është refuzuar ekstradimi, është një nga edhe autori dyshuar për ngjarje të tjera të vrasjeve në Shkodër. Pra, por ky qytet nuk po gjen paqen gjithsesi, dhe ajo çfarë është për tek saj, edhe më rëndë se kjo, do të thojë është që humbasin jetën njerëz pafajshëm, banorët e qytetit të cilët nuk kanë zero lidhje me këtë histori, me këtë ngjarje. Kjo nuk ndodh vetëm në Shkodër, ka ndodhur këtu në Tiranë, ka ndodhur në Memalie, flasim vetëm për muajt e fundit. Që po. Njerëz të cilët i kamarierja atje apo banakeria në Don Bosco janë njerëz të cilët shkojnë në mëngjesin punë dhe nuk dihet na kthehen darkë. Pra gjendja e rëndë dhe sigurisë, kjo është një problem mbarkombëtar, do thojë edhe nuk është thjesht mbarkombëtar në Shqipëri, se në Maqedoni dhe në Kosovë nuk marrin përsipër ta. Po, zoti Çollaku, ju përmendët disa nga arsyet pse mund të jemi ne në këtë pikë, por në fakt ajo që do doja të kuptoja është a bëjmë dot një krahasim me ndoshta disa vite më përpara. Jemi në të njëjtat nivele, pra kemi vështirësinë në arritjen e zbardhjeve të këtyre krimeve, të gjurmimit të grupeve kriminale apo individëve kriminal. Si qëndrojmë me dje? Përballja e ligjit me grupet kriminale është e pandërprerë. Ka qenë do të jetë ka policë të kriminuar apo anas niveli dhe numri i atyre kushtohen dhe paksohen, ka të bëjë me mënyrën si funksionon sistemi i drejtësisë, prokuroria, gjykata, ndëshkueshmëria, le të themi. Unë them që ka ardhur duke u rritur pas kjo dhe në gjitha raportet kombëtare ndërkombëtare ku krimi organizuar, kur bandat dhe fuqizimi i tyre tejku five të Shqipërisë, ndarën ditë ne në raportet ndërkombëtare nga vendi i parë në vendi i tretë. Është një fatkeqësi që nuk kemi pse mburrim të themi që jemi medaljare, medalje bronzi dhe argjendi në shkallarën e krimit. Por fatkeqësisht gjendemi kështu. Në javë më herët është të hapur zyra e Deas në Tiranë. Kjo nuk është arsye turistike.
çka do thotë që ardhja e kësaj agjencie amerikane për trafikut të kokainës tregon shqetësimin e tyre për rritjen e kriminalitetit shqiptar. Një grup prokurorësh 4 ditë më herët të strukturës së posaçme kanë shkuar në Amerikën Latine, atje ku grupet kriminale shqiptare furnizohen vetë dorë parë në trafikun e kokainës dhe sipas antimafës italiane, të gjitha deklarimet nga Grateri dhe gjithë prokurorët e tjerë në vitin e fundit deklarimet e tyre të përsëritura, duke theksuar edhe në raportin e paraqitur në Senatin italian, ku theksoi se grupet kriminale shqiptare në portet dhe aeroportet e Evropës renditen në fuqinë e tyre kriminale të dytë pas ndraketës. Pra nëse do ishin të dytët për teknologji, për ekonomi, do ishte vërtet një fat i mirë. Por gjendemi mes të dhënave dhe shifrave që flasin ndryshe. Po, do të marrim edhe një reagim nga kolegu Mahmutaj, që e kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Belgjika. Fatos, pa diskutim që këtë ngjarje ka pasur një qendër shumë të zhvilluar të çështjeve. Fatos edhe mirë. Po, e vërtet, prandaj donte ka kërkuar fjalën disa herë. Po, Mahmutaj. Po, fjala për ty, Fatos. Ndigja dhe nuk dhjeta ta ndërprisja kolegun Çollakun. Të lutem, po. Dhe prandaj kërkoja leje për të folur. Gjithsesi, desha që të thoja, po ti bëj një analizë të gjitha ngjarjeve kriminale që kanë ndodhur të patën këto të rrethëve, nuk po flasim për Tiranën se ka tjetër dinamik krimi në Tiranë dhe tjetër në për të gjithë rrethet e Shqipërisë. Atëherë, ja, do t'i drejtoja një si punë pyetje retorike zotit Çollaku. Pa më thuaj, në të gjitha krimet e tilla, si ai djeshmi që kanë ndodhur, pra krimet e ngjashme të tilla, a ka pasur apo nuk ka pasur punonjës të policisë të përfshirë në to? Gjithmonë ka pasur. Pra, puna është, sepse drejtuesit, në mos drejtuesit, le themi kupola e policisë në për këto qarqe, kemi qarkun e Shkodrës, kemi qarkun e Elbasanit, kemi qarkun e Vlorës, qarkun e Fierit, që janë qarqe problematike për këto historira, apo përfshirë dhe qarkun e i cili gatrohet shpesh me Tiranën, me kryeqytetin, dhe gjithmonë kemi të përfshirë nga kupola e policisë. Pra, krimi është shumë absolute kjo, zoti Mahmutaj, kolegë, shumë absolute të thuar që të gjithë i kemi të përfshirë, kudo i kemi të përfshirë, mund të ketë element, por nuk mund të njollosim gjithë punën që bën policia. Po të referohet deklaratës zoti Dumani, po thuaj se kjo që thot zoti Mahmutaj. Po më ne pati edhe agjentët e BKH-s, të cilët mendojnë që mund të kenë dekonspiruar për një X dosje, për dosjen çopja apo kujtun, po kjo nuk e përfshin të gjithë sistemin, sepse na duhet pastaj që na duhet pastaj që të jemi më konkret me raste. Po. Sepse për shembull në Shkodër nuk e di sa mund të jetë organika e policisë, po le të themi një pjesë e mirë e drejtuesve të tyre, të policisë së Shkodrës, sot për ngjarje të mbarshme, për dosje metamorfoza dhe dosje të tjera, i kanë në burg. Atëherë, normalisht, në qoftë se arrin të kesh në burg nga drejtuesit e policisë, atëherë çfarë pret më? Po mirë, ne nuk themi që është fushë me lule, po dhe ta përgjithsojmë kështu. Po kjo është rëndësishme. Në një moment, tosi e ka Ka diçka të rëndësishme. Kur grupet kriminale kërkojnë emrimin e drejtorit policisë, mos u merr më me agjentët. I cili e ka kopshi atë të cilin ka bërë vrasje. Nuk besoj se i referojnë aktualitet. Po, ndosjeve konkrete. Pra të pritesh me polici kur shefi i tij është ai që jep informacionin vet, shitet. Patjetër ne kemi trajtuar rastet, kemi diskutuar edhe mbi këtë argument në të shkuar, megjithatë do doja të fokusohem pak. Mos mbyllin syt para disa fakteve të cilët natyrisht, ne nuk bëjmë fajtor një individ të caktuar që është në hetim. Por, në rastin konkret, drejtori i policisë është me telefon të sekuestruar për dyshimet e një dekonspirim të një operacioni. Nga vetë struktura e posaçme. Dhe në këto fazë, pa shkuar të një vendim gjykatës fajësie ose pa fajësie, nga ana morale në drejtim të policisë së shtetit, e kompromenton. Po nuk është absolute, zoti Çollaku, e kompromenton sepse perceptimi duhet t'imit kujdesshëm, zoti Çollaku, sepse perceptimi, jo, në përgjithësi flas, jo në rastin tuaj, se jo, vetëm dua të them që perceptimi që shkon tek publiku është që është pikërisht kështu, ky realiteti që dominon 100%. Publiku po vritet në rrugë, pa pik faj. Kjo që ndodh, megjithatë për të zbërthyer pak skemën e krimit të djeshëm, zoti Çollaku. Në shumë, unë i referohem me gjithë skepticizmin që kam ndaj prokurisë së posaçme për shumë dosje. Zoti Dumani ka theksuar jo më tepër se një herë, kemi oficer madhor policie të përfshirë në dosje që po hetojmë, patjetër nuk janë të pakët numri i tyre. Patjetër ka element, nuk ketë shumë element. Këto element kanë dalë edhe nga zbërthimi i mesazheve në Sky Enkroçat, edhe ne jemi të vetëdijshëm, janë në dosje. Zoti Dumani referohet dosjeve që ai akseson si informacion. Që ka, por kjo është një deklaratë serioze dhe duhet shoqërohet me veprime konkrete
në strukturën e policisë, por këtë do individ që të jetë i bëshirë. Dhe besoj që janë veprime konkrete, por besoj janë pjesë e hetimeve. Për të përqendruar tek masakra e ditës së djeshme, gazetari në raportim të drejtë për drejtë nga Shkodra, gazetari Radio Televizionit Shqiptar në Shkodër Mirsi Draka, na dha një detaj shumë interesant për sa i takon viktimës Bushati, sipas të cilit ai ruhej në banesën e tij pas denoncimit që kishte bërë në polici pas atentatit të bërë 3 javë më përpara, ndërkohë që në momentin e masakrës ndodhjes së krimit ai nuk ka qenë i shoqëruar. Do të thënë të krijon kjo situatë dyshim edhe amendësime që diçka nuk ka funksionuar në mbrojtjen e tij. Unë mendoj se është shpejt sepse duan shumë të thonë dëshmi, prova, akte ekspertimi që do të flasësh rreth rrethanave dhe dinamikës reale të ndodhjes së ngjarjeve, duan shumë materiale hetimore të përpunuara nga strukturat e policisë dhe prokurisë që merren me këtë për shkuar drejt një akuzë reale dhe shumë elementeve që kanë quar këtu. Por fakti që edhe shoqërimet e mbrëmshme të policisë që kanë ardhur pa ndonjë produkt real sipas njoftimeve zyrtare të ditës së sotme, është ngjarje me ngarkesë të madhe dhe të nxitosh të targetosh. Po. Autorët, ndonëse janë shumë zhvillime dhe policia në gjykimin tim, ka qenë e nga dalë, e avash, jo vetëm për këngjare, por edhe disa të tjera në këtë qytet. Informacionet i ka pas të mjaftueshme që mund të kishtë shkuar të parandalimi i kësaj ngjarje. Pra mund të ishte parandaluar. Mund të kishtë shkuar, mendoj unë. Por a ka mjaftueshëm sot policia e shtetit, policia e Shkodrës për ta zbardhur këtë ngjarje, kam mjaftueshëm detaje të dhëna, informacione? Jo, është e lehtë për të zbardhur këtë çështje? Krimi nuk dërgon asnjëherë, nuk merr telefon policisë se do bëjë një ngjarje, do bëjë një vepër. Po. Përballja është ashpër, tashmë bandat dhe mafia shqiptare janë fuqizuar shumë financiarisht në infrastrukturën, teknologji, dhe vështërsitë dhe përballjes mes shtetit dhe antiligjit janë vështërsuar. Por a ka gjithmonë një mundësi? Unë them që rendi nuk është ndihmë më të mira dhe përgjegjësimi është i vazhdueshëm. Ndërkohë, do doja që të hapim një klap këtu për të përditësuar në lidhje me çështjen e ndodhur dhe me ngjarjen, masakrën e ndodhur në Shkodër. Nga redaksia informohemi që nga burimet të pa konfirmuara kemi edhe një person të tretë i cili është gjendur në makinën me targat kroate ku ka ndodhur pra masakra dhe që kemi dy viktima prej kësaj ngjarje.